E përsërisë, kjo është një grip që do prek shumë prej nesh. E përsërisë, 80% e atyre që do të preken dhe kalojnë pas një shenjë. Kjo do thotë se gjithkush nga ne mund ta ketë. Prandaj, edhe pse nuk ndjejmë asgjë, na takon të gjithëve të mbrojmë të moshuarit dhe të smurët rrotull nesh, sepse po e transmetuam tek ata, u kemi bërë peshqesh një hallt shumë të madh. Kini e parasysh, e përsërisë, ndër ata që kanë shenja, janë shumë pak ata që bëhen për spital, se dhe shumica e kalon me sikletet e një gripi të zakonshëm. Dhe prej atyre që përfundojnë në spital, shumica shërohen, por prapë se prapë, askush nga ne nuk mund dhe nuk duhet vërë bast me probabilitetin te e tullët që ai, ajo, apo i afërmi i ti saj, të hytë e kata që mund larqoft të mbasit dhe jetër. Në asnjë mënyrë jo, kurën e kurës. Kam besim dhe kini besim se nuk kemi ndorë të vrasim. Armikun e padukshëm që na rrotullohet të gjithëve duke kërkuar pendjen shtëpit tona, apo kemi ndorë ta lodhim derisa ta mundim, duke ndihmuar njëri tjetrin dhe mendimin e Zotit, të diellit, rritjes temperaturave, sigurisht që nëse i bëjmë gjitha siç duhet, do e dalim. Përveç vendisimit sa më të shpejt, kufizimit sa më drastik të lëvizjeve të përditshme, respektimit këshilleve të autoriteteve shëndetësore dhe solidaritetit kombëtar, duke u bërë njësh shtet qytetar, asgjë tjetër nuk na duhet dhe asgjë tjetër nuk na ndihmon dot, sepse s'po ndihmon dot askënd, askund në botë. Si përmaje që kryejmë veprimtari prodhuese në funksion të ushqimit apo barnave, shërbime transporti madhash apo shërbime furnizimi me madhra ushqimore apo farmaceutike në perimetrin e Tiranë-Durrës, patjetër do të lëvizin, por duhet të akreditojnë automjetet e transportit të tyre dhe transportit të punonjësve të tyre, si dhe vetë punonjësit emër për emër në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit. Nesër, administrata shtetërore do të jetë pushim. Përkryerjet e detyrës në shërbimet shtetërore ose publike brenda perimetrit Tiranë-Durrës gjatë periudhës së, në thonjza, shtet rrethimit fundjavës, punonjësit e aeroportit apo të institucioneve tjera shtetërore që kryen funksionet të domosdoshme dhe e kanë të pamundur lëvizjen në këmbë, duhet edhe ata të akreditohen pranë drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit, emër për emër. Marrja në automjetin e punës e personave të familjes apo personave të tjerë që s'kan lidhje me detyrën shtetërore është ndaluar gjithnjë, por është rrepsisht ndaluar dhe do të ndëshkohet me sankcione të rënda nëse ndodh në këtë situatë. Për vajtje ardhjet nga të aeroporti, drejtuesi i automjetit duhet t'i tregojë post bllokut biletat e fluturimit personave që do të largohen apo foton e biletat e personave që do të mbrinë dhe presupozohet se ai po shkon ti pres. Detyria e përgjithshme e transportit rrugor shqiptar do të mbyll shërbimin e saj në të gjithë Shqipërinë deri në një orë të dytë. Nuk jemi në emergjencë as për patenda të reja, as për kolaudim makinash, as për ndryshimet pronësisë së automjeteve, po jemi në luftë për mbrojtur veten, njëri tjetrin dhe Shqipërinë nga armiku i padukshëm që na vjen gjithë rrotull, duke kërkuar as më shumë as më pak, po koka njerëzish në familjet tona. Të gjitha afatet dhe proceseve të lidhura me këtë drejtori pezullohen dhe numërimi i ditëve të skadencës tyre do të rinisë në ditën e rihapjes së shërbimit. Për të kryer shërbimet e tyre informative gjatë këtij, më thonë sa, shtet rrethimi të fundjavës brenda perimetrit të Tiranë-Durrës, mediat televizive duhet të akreditojnë automjetet e trupave të tyre dhe të gjithë punonjësit e tyre pranë drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit në Tiranë.